1000 pjesa poshtë për ashtë shërbimi, 42 apartamente, si bandini kemi këtu. Leja është marrë më 24 janar, apo jo? Gjurë, kryetar, më 24 janar, afat 5 mujor. Ka filluar nga lartë edhe poshtë, duke reguluar kryesisht pjesën e brëndshme. Ka pazi të hyrje se kanë qënë dëmtime satarë, më të nëshka kategorizuar në dëmtime satarë, si palatë. Punohet, mirë duket, edhe shpresojnë të ndudin para afatit 5 mujor. Sepse ka një operator këtu që i kemi vendosur tek ndërmarrja komunale. Po, numri poshtë na vjen 6000 tani. E kemi? Ne po punojmë. 64 total. Edhe ditën e tjerë, nga 8 mëngjesit deri në 8 darkës, të gjithë operatorët janë në punë. Megjithatë duhet sigurisht edhe një qikë më shumë se si ndivizima, pra ne janë gjithur edhe këto petushka. Këtu, si që e thamë, do me të më shumë punohet me ka pazi në shkallë, pra ambjente të përbashta. Këtu jemi. Unë marë. Në që. Këtu gjithë ansia. Në një shpindu. Po i barohet. Po punojnë nga ambjente të përbashta, pas taj do fillohet me apartamentet. Fillojnë nga lartë Ndërsa pjesa jashme, muri do dhëmët në këllinë. To se subjekë të punojnë në dy frontës, edhe në fasadë, në fakt. Edhe në fasadë në jashme, kanë filluar me ambjendet e brëndshme të godinës, do është këndajnë edhe në për apartamentet. Si e? Unë më barë, Tu jemi në riparim, në? Po, jemi në riparim. Një vesh me këtë? Po, në rritë. I kemi kalu kontakt beton aty? Ishtë administratorë. Kemi kalu kontakt beton, po dhe pas të kemi bërë riparimet me laqë struco, laqë, pas të një dorë kolë në rritë, plus i kolë rritë, po dhe e bëtë japin finën. Shumë mirë, bërë me standartë, kjo garanci. Këtu e dhe, edhe në pak pjesë asimë, këtu e me kanë bërë Pas me kanë marrë leje në këllë, kanë fillu për shtë të punë. 24 janë marrë, kemi marrë leje. Po, në këshqe punë të rikë, në kemi 25 punë. Që është problemi kërësorë, se kemi vetëm një rrëve, ta e gjithë që prejnë e në punë, se dumë punë, po, kur jenë punë e për punë, mirë që dumë punë shtetit, po edhe kur e thua hajnë dhe kualifikoni, Në jo të gjithë janë. Me gjitha të, ne kemi kaluar ligjit e shtitë për të letësuar maksimalisht si edhe në gjithë punëtore në jashtë. Sa do absurd e gjithë duket, po kjo është fakti. Kjo është fakti dhe nuk është vetëm të ne, është dhe në rajon, po këtu ke ne që ankohen të gjithë për punë, nga Facebooku, nga kafene. Dhe shira jonë si subjekt është t'i këthejmë të më shparë për nërë të këthejmë shvita reda. Sa punëtorë duhet duhet dhe... Po për moment i kam 7, nuk përgjit që me datë 24 kam morë leje, nuk kam ku që punëtori ke. Këtë gjithë firmë që të marrë është kanë gjithë në kesa, gjithë në mjesa ka. E ti, pra, dojnë e këlluan ligji që kemi gati që rindërtimin ta kemi pa probleme në fuqi e punëtore dhe i se jem punëtore në jashtë. Nuk kemi që punë tjetër, sa do fësur dhe gjithë duhet. Po që janë punë e shqipë. Vinë nga fundin botës punojnë në Shqipëri edhe këtu të gjithë duhen rrëga shtetit. Te probleme kanë dhe gjithë subjektet. Po që janë këtu, janë të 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 Janë 68 godina që janë vetë 1858 apartamente që pritën që t'i rikthehen të gjithë qytetarëve dhe problematike kryesore është
do të ju të bëjnë diçka me punëtorët e bashkisë të ato të ndërmarjeve, meni, shkëputini dhe ata shojini, edhe ata marrin më shumë, do me thënë, janë punëtorët e ndërmarjesh, paguen si punëtorët e ndërmarjesh, këta janë gati të paguen rrogën që këta paguen, edhe ata të marrin më shumë po, ta bëjmë në kushtet e rinëtimit. Në punëtorët e ndërmarjeve, në kjo s'ka më kuptim, punëtorët e ndërmarjeve kanë të cyrë punojnë të edhe të marrin rrogë më të marrë. Si kjo, po e bëjmë dhe këtë vendim, po e thaj së pravërkisht që ta kombinat, në punëtorët e ndërmarjeve të burë. Kjo është vidje nga punë i botës të për punë. Kërën, më lidhini ato brigadat që përdore në qëllim. Pa. Më lidhini ato, edhe jebini frontet, dhe ata shojini me kompanit, edhe konsiderojni dy busim, edhe të marrë dy fishin e pagës, s'ka problem. Po pra, ja urdo. Ka punë, edhe rrigur. E për qima mire? Qa punë, qime punë? Pa punë, pa hajde pra punë këtu. Hajde, ja këtu. Po pëse që do të ditë punë? Do të punë është do të një? Do të një? A, ke marru shkollë. A, jurist. Do kanë filluar si fillim me këtë pjesë këtu dhe do ecim pastaj në gradë të lidhshme të shkuar. Do të mbajmë gjithë këtë. Ka të kohën. Ka të kohën. Kje për zhvishet të mëllet? Po, po, aty për zhvishet sepse... Gjithë ato kadet kanë pasit dëmtime dhe... Kje për zhvishet të mëllet, aty se kanë qënë për shkallë? Normalisht kanë pasit një shkallë dëmi 23 dhe përbëjnë një përshqyshon të shkallë të kadet kadet e pare. Nise, të anëcë me lejet, të vërkohë të shti për pak ditë të në shpallin për që durën dërgomtare për shpanesën duale, po vazhdojmë me planet, edhe fillojmë pastaj më pas edhe në zotinat, por kjo punëtorëve duhet zgjidhur me urgjencë, siç e kemi diskutuar si fola tani, duke kombinuar punëtorët e bashkisë me huaj. Edhe pastaj edhe kush do të vit punojnë nga këta juristë që rinë punë kafe. Në pashë.